Listat nuk ka shumë që janë publikuar. Të them që nuk ka dëshirë dikush që është jashtë liste të marrë shumë vota që të futen të listë, do gënjeje. E dëmton? Unë mendoj që konkurenca, lufta për të marrë sa më shumë vota, nuk e dëmton listën. Nga ana tjetër, mënyra se si i përqasesh mund të jetë pozitive ose negative. Ne jemi munduar të japim mesazhe të tilla që të mos ketë ato çfarë unë do ta quaja humbje kohe në terrenin e votave të opozitës. Kushdo që kalon jashtë gardhit të votave të sigurta, të votave tradicionale të PD-s dhe merr vota individuale jashtë i gardhit, është i mirëpritur, pra kjo do të ashtonte, do të ishte një vlerë shtuar për listën.